Bukuritë dhe trashëgimia kulturore Ulqinit mbetet gjithë një frymësim për piktorët, të cilët tashmë prej 5 vitesh, ata janë pjesë e kolonisë rajonale. Për gjatë 4 ditëve që ndrimi në qytetin shrekullor, përveç shoqërimit dhe shkëmbimit të eksperiencash, ata kanë sjellur në të lajo dhe punime të ndryshme të realizuara në teren. Të dashur artist, të dashur artdashës që jeni bletë kur në përfundimin e kësaj kolonie që ishim bashkë për 4 ditë në një vend të njoftën si Ulqini, që ne këto që shkojmë, sepse një grup i madhë që vazhdojmë edhe në vizim në për koloni bashkë, edhe jemi familiarizuar bashkarisht në për të koloni, atë shumë japin dashuri, emocion, si cili vend po ashtu edhe Ulqini që sigurisht do të shikni me pamje që i kemi realizuar në punime tona. Jo më përdi artisve në po të përpunishme, por në kësi krius, është pjesë e më një shërëndësishme. E shërëndësishme sepse shkëmbim konceptive dhe në tryshme artistive, në mardhënjet që si artist nga vëdhe dhe ndryshme e shojë në artë në të nështërinë dhe të rrë. Gjithë artistë që ka qenë për esmarës, gjithë ka shabinës të artit, që të dhe, ku me të qimën me, ku me rezimi shqipën me, u tha dhe, u tha edhe ma herën, nga para forësit e mi, u thënë të zita, ne artistët jemi Për organizatorët, kolonit e tila jo vetëm që prezentojnë artin dhe kulturën, por do të kthehet edhe në traditë, ashtu si që kanë ndodhur edhe më herët me organizimin e aktiviteteve të tjera nga këto institucione. Ashtu si që kanë ndodhur gjithë këto vitet e fundit edhe sidomos në këto 2 vjet, që ka një rikthim të vëmendje për kulturën dhe artin dhe Ulqinakët gjithmonë janë pararoj të këtyre ndjesive kur bëhet fjalë për bukurën, kur bëhet fjalë për një vëmendje për qytetin e tyre të bukur të Ulqinit, kur bëhet fjalë për promocionin, po edhe për bashkëpunimet rajonale, siç po ndodh edhe me këtë koloni. Me të drejtën, po bisedonim edhe me miqtë e me shokët kur në finale të këtij eventi, po themi që kapëm trenin e fundit për të organizuar këtë event, sepse për shkak të pandemisë, për shkak të shumë rrethanave të tjera që kanë ndikuar edhe në jetën ekonomike, shpirtërore dhe sociale të gjithë vendeve të botës, po edhe në rajonin tonë, u rrezikoi që ky event ta humbte vazhdimsinë e tij siç ka ndodhur, sepse ky është i pesti në radhë. Dhe nëse nuk do kishim mundur që ta bënim tani, padyshim do të ishte vonë për piktorët për të shpresuar pastaj për një edicion në vitet e ardhshme. Dhe ne këtu u gjejmë rastin për të folur gjithë ata për të falënderuar, të gjithë ata që e bën të mundur këtë event, edhe pse një të organizuar pak me shpejtësi, dhe këta bëhet fjalë padyshim për pushtetin vendor këtu, po unë dua të veçoj organizatën turistike dhe drejtorin e saj zotin Edi Naga, tashmë është bërë edhe për ne shqiptarët për te kufirit, po besoj në gjithë rajonin një simbol i organizimeve të tilla kulturore që i shërbejnë qytetit dhe turizmit, por edhe pasmunimeve shumë të gusta në gjithë artistëve dhe jo vetëm artistëve në gjithë rajonin tonë. Jam në emër tim personal, në emër të kryetarit bordit të organizatës turistike zotin Recep Taganit, kolegëve të mi të organizatës turistike, komunës, drejtorit qendrës Musa Hoxha i cili është prezent tu, dhe mbi gjitha Ulqinakët prezent dhe zonjat Ulqinake që na kanë nderuar në këtë të djele ka nda momentin të jenë për ju dhe janë me ju. Ju falenderojmë edhe njëherë që Ulqinin e vuni në fokus të organizimeve kulturore jo vetëm për malin e zi dhe qytetin e Ulqinit. Kolonia u përmbyll me një ekspozite për bashkët nga piktorët, ku njën nga punimet, ashtu si që do tradita, ja u dhuruan të parit e organizatës turistike të Ulqinit.